Me shumë interes të ndjek fjalët e kolegëve socialistë, të cilët kishin një emrus të përbashkët. Na vinë turp se po ndajnë 80 milion euro për disa firma dhe kompani që kanë marrë tendera dhe koncesione në mënyrë korruptive me 99% të vlerës tek 10 klientët e preferuar të qeverisë. Të ulni kokën me turp, ishte fjalia nga e para deri tek e fundit, se nuk po votoni aktin korruptiv që ka sjellë sot qeveria. Unë nuk e di se çfarë duhet të bëhet më shumë që qeveria të ulë kokën e të kërkojë ndjes që sa herë vinë këtu në parlament nuk miratojnë një herë të vetë me një akt që shkon në dëmen shërbim të qytetarve. Çfarë ndodh me aktin normativ për çmimet në ndërtim? Së pari një herë ky akt normativ nuk mund të quhet i tillë sepse kuvendi ka qenë i mbledhur dhe nuk ka asnjë arsye kuvendi që të mos veprojë, po nxitime sipër kanë bërë një akt ligjor të paligjshëm të cilën duhet në fakt ta kalonin në procedurë normale me një ligj normal dhe gjithë këtu në parlament diskutonin efektet. Kanë bërë një akt që ka hyrë në fuqi ndërkohë që kanë filluar t'i paguajnë këto kompani e t'i japin detyrimet këtyre kompanive. Së dyti, ky akt sjell një amnisti indirekte të detyrimeve kontraktuale të firmave, të tenderave, të subjekteve të përfitues të këtij akti. Vonesa në përfundimin e veprave publike në një proces tenderimi shoqërohet gjithmonë me penalitete dhe parashikohet në kontratën individuale të firmës. Çfarë ndodh me këtë akt? Me këtë akt po amnistojnë të gjithë kompanitë të cilët kanë pasur vonesa në punime. Dhe kush janë këto kompani? Un kam disa këtu nga rindërtimi, të cilat kam dëshirë që t'i përmend dhe çfarë po bën qeveria. Për shembull, në Shijak duhet ishin ndërtuar 21 pallate, janë ndërtuar vetëm 15.2% e vlerës, nuk ka absolutisht asnjë lidhje me krizën. Si rezultati pa aftësisë. Po i amniston këto, po i japin edhe 80 milion euro këtyre kompanive që s'kan bërë punën. Ndërkohë që bizneset e vogla e çdo kompani tjetër mbyllet masivisht. E njëjta gjë ka ndodhur në Vlorë, 70 apartamente nga 405, 17.2% e punimeve. Po i japin 80 milion euro përsëri, po i amnistojnë se s'kan bërë punën, ndërkohë që sot qytetarët paguajnë çmimet e rritura, të kripura, të gjithë produkteve që janë në treg dhe nuk kanë absolutisht asnjë kompensim nga qeveria. Kam këtu raste pa fund të çdo kompanie të përfshirë në procesin e rindërtimit që në fakt janë vetëm 10 preferuarit e qeverisë që fillojnë me Safet Gjicin e përfundojnë përsëri me Safet Gjicin që do të marrin 80 milionshin e qeverisë, ndërkohë që kaq e gjithë bashk është e gjithë paketa që ka ardhur në ndihmë të ekonomisë dhe kush ka nevojë ta dëgjoj se kjo paketë ka përfunduar efektet e saj, pra nuk është më në fuqi. Nga ana tjetër, e tha dhe pak kolegu Sula, këto kompani, përveç faktit që janë dhënë me 99% të vlerës, pjesa më e madhe e tenderave, të gjitha kompanit kanë lidhje në një mënyrë ose në një tjetër me qeverinë. Dy muaj më parë, kur asnjë media në fakt nuk fliste, unë kam denoncuar këtu tenderin e rrugës Kardiq-Delvin. Kam denoncuar këtu tendera pa fund, pse u hap Miloti pak ditë më parë, pse ka pasur shtesa, kontratash tek rruga e Arbrit që nisi me 200 milion euro po përfundon me 500 milion euro. Janë gjitha raste abuzimesh, po abuzimi më i madh është për kompanit të cilët kanë pronar të tyre persona në kërkim. Persona të akuzuar, të hetuar, por edhe të gjykuar për trafik ndërkombëtar droge. Dhe dini çfarë bën kjo qeveri? 18.6 milion euro janë dhënë nga parate e rindërtimit për kompani, për personat të cilët janë në hetim nga prokuroria. Dhe çfarë bën qeveria? Me këtë akt normativ, kujdeset që të siguroj fitime tyre. Kujdeset që atyre mos të mungojnë të ardhurat. Kujdeset që çmimet e rriturat ja kompensoj. Ndërkohë që kur i thonim ne qeverisë që çmimet po rriten, ka vështirësi në treg, qeveria e mohonte. Sot doli ministra dhe tha po, është vërtet janë rritur çmimet që në shtator. Çfarë lufte kishte nisur në shtator? Çfarë efekte kishte në shtator? Përveç paaftësisë qeverisë për të krijuar një model ekonomik i cili bazohet në dinamikën e brendshme, një model ekonomik i cili nxit prodhimin, një model ekonomik që nxit fermerin, mbështet fermerin dhe vendos buxhetin në shërbim të grupeve të nevojë. Por jo, përsëri vim në parlament dhe miratojmë një akt normativ që është përsëri në shërbim të oligarkëve, po sigurisht atyre që mbështesin qeverinë.
Pak ditë më parë, bashkë me zonjën Felaj, që ka marrë këtu drejtën t'i heqë fjalën e t'i japë fjalën kujt don këtë seancë, diskutuam rezultatet e një sondazhi për korrupsionin. Ishte këmban alarmi. Korrupsioni në 5 vitet e kaluara është përkejsuar, perspektiva për 5 vitet e ardhshme është jashtëzakonisht e keqe, po ajo që është më rëndësishme e di çfarë ishte, ishte që korrupsioni sot bizneset, oligarkët paguajnë qeverinë për të kargruar ligje këtu në parlament. Dhe kjo është kapja shtetit. Kapja e shtetit në nivelin më të lartë, kur parlamenti, që duhet i vit turp të ulikokën këtu, na kujton e turpin, pse i japin 80 milion euro kompanive që i kanë dhënë vetë tendera e koncesione. Kjo është kapja shtetit. Ky është korrupsioni në nivelin më të lartë. Kjo është mënyra se si sot, nga korrupsioni banaqeve, ka kaluar në korrupsionin politik, kur kompanitë caktuara sjellin këtu, kërkojnë këtu mbështetje e sjellin këtu rritje buxheti për to. Ndërkohë që ky nder, ky favor, kjo mëshirë nuk i jepet as grupeve nevoj, as pensionistëve, nuk i jepet as familjeve të varfra dhe nuk i jepet as kujt nga ato qytetarë që sot janë duke përjetuar rritjen e çmimeve që është dyshifrore. Instati thotë që ka shkuar pothuajse 6.2, ka të dhëna që ka shkuar 6.7 rritja e çmimeve të ushqimeve. Në fakt rritja është dyshifrore. Në familjet e varfra ka shkuar deri në 30% ndikimi i rritjes së çmimeve, sepse për ato që kuptojnë dhe dyshoj që kuptojnë shumë, rritja e çmimeve tek personat me të ardhura më të ulta sigurisht që ndihet më shumë tek ato se ato me të ardhura më të larta. Qeveria vetë pranon që deri në 30% maksimumi thotë do t'i kompensojmë. Çfarë do të thotë kjo? Që do të thotë që niveli i rritjes së çmimeve ka shkuar deri në nivelin 30%. Sepse duhej patjetër t'i kompensonte nga 5 në 30, nëse çmimet nuk ishin rritur 5 deri në 30%. Formalizon me pak fjalë këtë rritje çmimesh që ka ndodhur sot në treg. Dhe vin këtu na flasin ne për ndërtime rrugësh, po asnjë kilometër të ndërtuar përveç atyre që janë dhënë me koncesion. Vin këtu na flasin për sugjerimet e FMN-s, çfarë ka thënë FMN-ja? Mos miratoni amnistin fiskale, sepse amnistia fiskale njësoj si ky akt që po kalojnë këtu janë korruptiv, se prishin barazin në treg, njësoj si që prish ky akt barazin në treg. Se sot ajo që po ndodh me bizneset e ndershme që paguajnë taksa, ndërkohë që duan të legalizojnë parat e korrupsionit të 8 viteve të kaluara, është jashtëzakonisht shqetësuese dhe duhet ishte shqetësuese edhe për qeverinë. Por çfarë bëjnë? Nxjerrin për diskutim amnistin fiskale, e cila në parim, në vetvete, amniston këdo që ka gënjur ligjin, këdo që ka shkelur ligjin dhe e bën zero vlerën e këtij parlamenti, vlerën e kartonave që ngren socialistët sa herë që miratojnë një akt dhe e bën zero këdo që ka qenë i ndershëm përpara ligjit e ka paguar taksa këto 8-9 vitet fundit edhe të rritura. Me amnistin fiskale që sjell qeveria, në fakt bën dy gjëra. Së pari, amniston gjithë evazorët duke përfshirë dhe kompaninë e inceneratorëve, por nga ana tjetër jep krah që në të ardhmen të vazhdojnë ta gënjejnë shtetin. Se sa më shumë që ta gënjejnë shtetin, aq më mirë bëhet se do të kesh në të ardhmen amnisti tjetër fiskale. Se sa më keq që të sillesh, se sa më shumë tendera të marrësh, sa më shumë ta shkelësh ligjin, aq më shumë do të favorizojë qeveria. Ndërsa kushdo që paguan ndershmërisht taksat, kushdo që ul kokën e nuk ngre zërin edhe për taksat e rritura, ato do penalizohen. I drejti, gjithmonë parlamenti do votoj më të fortin, do mbështes më të fortin, do mbështes oligarkun, do mbështes atë që merë tenderin, atë që shkel ligjin, se ky është parimi Ramës, ky është parimi kësaj qeveria. Unë besoj që sot ne bëjmë një akt qytetarin që ose votojmë kundër këti akti normativ, i cili nuk ishte pse cilsoj fare normative, s'kishte pse të vinte fare në parlament. Sot ne i bëjmë një nderë qytetarve shqiptarë që i heqim një 80 milion euro vjedhje shtes për kompanitë e preferuarat qeverisë. Ky është nderi që duhet i bëjë çdo deputet parlamentit, votuesve të tij. Ky është nderi që çdo deputet duhet i bëjë buxhetit shtetit. Pothuajse 2.2 miliardë euro korrupsion në 8 vite. Nuk mund të mbyllim sytë e të vazhdojmë të lejojmë që kjo të ndodhë. Nuk mund të bëheni pjesë e të justifikoni vjedhjen e korrupsionin, nuk mund të ulni kokën e të ju detyrojnë të votoni sa herë që ka nevojë për ju. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku, përpara se t'ja kaloj fjalën zonjës ministre të Financës, meqense referua diçka lidhur me drejtuesin e seancës, dua t'ju them që të drejtën e fjalës në seancë përcakton rregullorja e kuvendit. Dhe asnjë deputet, qoftë ky edhe drejtuesi i seancës, nuk ka diskrecionin absolut që të dalë mbi rregulloren e kuvendit, të cilën në fakt
do duhet ta kujtojmë dhe rikujtojmë herë pas here. Ndërsa për problemin e korrupsionit dhe të eventit në të cilën morëm pjesë së bashku, do desha t'ju korrigjoj. Në atë event u publikua barometri i Qendrës për Studimin e Demokracisë dhe Qeverisjes. Dhe pyetja për qytetarët ishte, një nga pyetjet, se cili ndjen si rrezik më të madh për sigurinë e tyre. Dhe sigurisht ishte korrupsioni. Dhe kur flasim për këtë temë, ne ndjejmë detyrimin që të shprehim të gjitha ato mekanizma të rinj që duhen vënë në lëvizje për ta luftuar këtë fenomen kaq të rëndë për shoqërinë siç është korrupsioni. Dhe një nga ato mekanizma është SPAKU, Prokuroria e Posaçme, të cilën e kemi mbështetur në fakt që të luftojë korrupsionin jo vetëm të zyrtarëve, por edhe të ish zyrtarëve, që ju deri dje i bënit osana. Dhe kur sot vinë dhe flasin në këtë faltore të kuvendit, ju ulni kokën dhe nuk bëzani për të denoncuar atë korrupsion që ata kanë kryer sa ko ishin pushtet dhe nuk ishin pak, por vite e vite të tëra. Kaq sa për sqarim, fjalën e ka zonja ministre financës. Jo, nuk ka replikë, se ju folët dhe replikën e kisha unë. Replikë mbi replikën nuk ka. Si çfarë replike? A jam edhe unë deputete në kuvendin e Shqipërisë? A më referua? Atëherë edhe unë kam të drejtë të përfitoj nga replika. Më përmendët zonj, më përmendët duke shtrëmbëruar dhe të vërtetën e asaj që ndoqëm së bashku. Fjalën e ka ministra e financave. Të nderuar qytetar, do t'i marr me radhë gjithë argumentat, pasi janë të rëndësishme që të saktësohen. I pari është urgjenca e miratimit të këtij akti. Ne kemi përmendur disa herë që jemi duke monitoruar ecurinë e ekonomisë, jemi duke monitoruar treguesit. Për 5 muajt e parë, të ndjekur nga 4 muajt e parë, kemi pasur një ngadalësim të investimeve publike dhe kemi pasur një ngadalësim të qarkullimit në sektorin e ndërtimit. Qeveria reagon ndaj dukurive ekonomike, pasi ka përballë një ekonomi e cila gjatë vitit kaluar, falë politikave të dhura, u rrit me 8.5%. Një model ekonomik i cili stimulon prodhimin, i cili stimulon investimet, që janë, i japin frymë ekonomisë, i japin frymë mirëqenies, i japin frymë të ardhurave të qytetarëve shqiptarë. Rritja e çmimeve është ndjekur në mënyrë të përditshme nga ana jonë, me qëllim që të analizojmë se kush janë ato kategori që nuk mund të përballojnë rritjen e çmimeve, dhe janë pikërisht ato kategori të cilat janë mbështetur nga qeveria. U tha që ne favorizojmë bizneset e pandershme dhe ndërkohë bizneset e ndershme po vazhdojnë të mbyllen ditë për ditë. Gënjeshtër, në muajin maj janë 2939 biznese më shumë se sa në muajin prill, ose 2.5% më shumë. Janë 6099 biznese më shumë se në muajin dhjetor. Ndërkohë që si numër biznesesh të reja për periudhën 5 mujore janë 17% më shumë se një vit më parë. Kjo do të thotë që bizneset nuk po mbyllen, që mjedisi që ne kemi krijuar, pavarësisht krizës ekonomike, është një mjedisi përshtatshëm, pasi ne favorizojmë çeljen e bizneseve të reja, çeljen e bizneseve të vogla, që janë biznese familjare, që kontribuojnë në të ardhurat e familjeve shqiptare. Ne kemi qenë shumë kujdesëm që të shohim se kush janë ato shtresa që kanë më shumë nevojë për mbështetje. I kemi mbështetur me subvencion më shumë, i kemi mbështetur me indeksin të pensioneve, i kemi mbështetur me afrimin e politikës së rritjes së pagës minimale, i kemi mbështetur duke rritur pragun e të ardhurave të patatueshme, kemi bërë ato që një qeveri e përgjeshme mund të bëjë. Sa i përket aktit normativ që jemi duke diskutuar, asnjë kompani ende nuk është paguar. Kishte urgjencë për ta miratuar këtë akt dhe për ta kaluar si akt normativ, pasi duhet të fillonin procedurat e kompensimit të rritjes së çmimeve. Pasi një qeveri e përgjeshme kujdeset për ekonominë dhe nuk mbyll syt, duke bërë si qeveria më parshme, që akumuloi 700 milion euro detyrime të prapambetura të pa kontabilizuara, të pa faturuara, ose të faturuara dhe të pa kontabilizuara në buxhetin e shtetit, duke ngarkuar dhe duke rënduar me mos transparencën e tyre të gjithë qytetarët shqiptar, pasi kjo ndikoi në rritjen e borxhit,
dhe në rritjen e kostos së çdo familje e shqiptare. Ne nuk e bëjmë këtë. Ne jemi qeveri, një qeveri e cila është transparente dhe ka qenë e tillë që në 2013-ën. Në Komisionin Parlamentar u diskutua gjatë mbi transparencën dhe sigurisht që ne do të reflektojmë duke monitoruar dhe duke publikuar të gjithë efektet e këtij ligji, e këtij akti normativ. Me qëllim që qytetarët mos dëgjojnë gënjeshtra në këtë seancë, por të lexojnë dhe të mund të marrin informacion nga faqja publike e Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë. Nuk janë një grusht oligarkësh që përfitojnë nga ky akt normativ. Janë pjesa më e madhe e bizneseve në sektorin e ndërtimit. Janë rreth 300 subjekte të cilët kanë kontraktuar dhe kanë kontrata aktive. Ato, kur kanë bërë kontratat në të kaluarën, nuk e kanë marrë parasysh krizën ekonomike, si që nuk mund të merë të parasysh askush. Askush nuk mund të parashikon të gjatë vitit të kaluar, që do të kishte një luft, këtu afër nesh, 2 orë largë me avion, dhe askush nuk mund të kishte parashikuar ndikimet që kjo luft do të kishte, qoftë në çmimet e konsumit, qoftë në çmimet dhe në kostot e ndërtimit. Ne i kemi marrë parasysh në kohë reale, duke monitoruar se si dhe kush po ndikohet më shumë nga kjo. Dhe për këtë, kemi mbështetur të gjithë ato sektor që po ndikohen nga kriza, duke u munduar që koston të ndajmë qeveria, të ndaj koston me subjektet në mënyrë që ekonomia të mos ngadalësohet. Dhe këtë e tregojnë dhe shifrat e 3 muajorit parë, që ku ekonomia në të gjithë sektorët e saj u rrit me një vlerë totale prej 6%, 5.97% në terma real dhe jo në terma nominal. Ne kemi rishpëndar të gjithë të ardhurat shtesë që kanë ardhur si pasoj e rritjes së çmimeve. Ne kemi bërë atë që të gjithë literatura ndërkombëtare planifikon, parashikon në kohë krizash. Sa i takon amnistisë, sigurisht që do të jetë objekt diskutimi në këtë seancë, në të gjithë procesin e miratimit të saj. Ne kemi hedhur konsultim ligjin për amnistin, jemi duke diskutuar me ekspert, duke organizuar tryeza të rumbullakta, dhe nuk po bëjmë asgjë që nuk ka ndodhur në për shumë vende të tjera, të cilat kanë qenë, kanë pasur ekonomi informale për vite e vite me radhë. Në 30 vitet e fundit, sigurisht që ka është fakt që ka pasur ekonomi informale, ka punë të pa deklaruar dhe ky është momenti që të gjitha ato punë pa deklaruar të futet si input në ekonomi dhe të mos rri në përshtëpi apo në përsëritare. Ky është një fenomen i cili do të diskutohet gjatë në këtë parlament, por sot jemi duke folur për aktin normativ dhe për masat që ne kemi marrë me qëllim që ekonomia shqiptare të ndikohet sa më pak. Të lëmë kohë kohës dhe të diskutojmë gjërat me prioritet dhe atëre kur duhet. Faleminderit. Faleminderit zonja ministre, po zonja Tabaku? Po. Jam e çuditur në fakt me retorikën kurajoze të qeverisë dhe kur gënjeshtrat thuhen me kostum ndonjëherë edhe qytetarët mund t'i besojnë, por realiteti që sot qytetarët shqiptar po përjetojnë xhepat e tyre nuk ka nevojë fare që ta dëgjojnë nga kjo sallë parlamenti. Sot qytetarët shqiptar kanë të ardhura në familjet e tyre 32% sa të ardhurat mesatare të vendeve të Bashkimit Evropian. Sot qeveria shqiptare ka dhënë paketën më të ulët të ndihmës, 80 milion euro. Po thuaj se më pak se Maqedonia, se Kosova, në mënyrë absolute më pak se çdo shtet tjetër i rajonit. E njëjta gjë ndodhi dhe me pandeminë. Edhe gjatë pandemisë, qeveria shqiptare dha një paketë ndihme 1.2% produktit brendshëm bruto. Sot nuk është fare e fshehtë, sekret publik, fakti që ligjet vinë nga zyrat e bizneseve, nuk vinë nga zyrat e ministrave. Dhe shqetësimi që duhet kishim diskutuar sot në këtë parlament është si mundet që ta kthejmë qeverisje në dobi të qytetarve. Jo çdo gjë që thot opozita është gënjeshtër. Kam muaj që them që në shtator që ka nisur rritja e çmimeve dhe kam dëgjuar gënjeshtra me kostum që nuk janë rritur çmimet.
ndërkohë që sot e dëgjuam që nga shtatori ka filluar një rritje çmimesh. Kam kërkuar seanca dëgjimore me autoritetin e konkurrencës për çmimin e miellit të bukës, sigurisht në shërbim dhe ndobit qytetarve. Përsëri na është thënë që jo, ne gënjejmë. E vërteta absolute është vetëm në atë anë të sallës, jo në këtë anë të sallës. Sot qytetarët shqiptarë kanë nevojë për një qeveri të përgjegjshme. Është fatkeqësi që përsëri në kohë krize vazhdojmë dhe dëgjojmë të njëjtën retorik boshe, shpeshherë dhe kurajoze, po kur thuhet edhe nga fëmijë të vegjël që skuptojnë dot çfarë është realiteti shqiptar, për mua ky është shqetësimi. Fjallën e ka Zoti Etienne Xhapa, e përgatitë Zoti Bujar Leskaj.